Për shëndetje të dashur miq, dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona, sot kam përgatitur për ju shëndetlije. Këtë recetë ma kanë kërkuar shumë prej jush dhe unë tani gjeta momentin për t'ua sjell. Meqë është një ëmbëlsirë me sherbet, shumë veta në Shqipëri e përgatisin dhe si ëmbëlsirën e fund vitit, ata që nuk përgatisin baklava. Është një ëmbëlsirë shumë e shijshme, por ka një dy marifete në të cilat po gabuat, do ta hidhni poshtë shëndetlijen. Le të fillojmë nga puna. Për këtë ëmbëlsirë do të na duhen 3 kokë ravez, 160 g gjalp, që është e barabartë me 2 filxhan kafeje, 3 lugë mjalt, miell do t'i shtojmë me sy, por 3 gota miell i do, një fryrës për ëmbëlsira dhe shumë pak kakao. Si fillim, në një tas thyejmë vezët. Këtu të dashur miq, mos u habisni që kam përdorur 3 kokë ravez, mos t'ju duket pak. Nëse do të përdorni më tepër, shëndetlia do t'ju vi e ravez dhe nuk do t'ju dali siç duhet. Edhe sipas librit të gatimit të teknologe së shquar Evgeni Harizi, receta përmban 2 kokë ravez dhe ajo me që përdor dhe pak ujë thot në vend të ujit, nëse ju dëshironi ta bëni më të shijshme, do të shtoni 1 kokë ravez dhe pak mjalt më tepër. Pra të dashur miq, më shumë se 3 kokë ravez mos përdorni sepse shëndetlia ju vjen errë. I shtojmë 3 lugë mjalt, jo të mbushura me majë fare, 3 lugë normale. Pra i shtojmë 1 gotë ujë me sheqer dhe para se të fillojmë të arrahim, veçojmë pak fare nga e verdha e vezës për ta lyer përsipër. Marrim shumë pak të dashur miq, sepse po ta lyeni tepër me të verdhën e vezës përsipër do të vi era vezë. Madje këtë pak që morëm do ta hollojmë dhe me pak fare qumësht. Ndërkohë gjalpi është shkrirë, nuk e shkrim derisa të shkrihet komplet, vetëm e ngrojmë pak se ai shkrim vetë. Gjalpin kur e vini për të shkrirë nuk do ta ngrohni shumë të dashur miq, sepse nuk duhet që të jetë i nxehtë. Pasi e keni prerë me thik dhe ai është lëngëzuar, fikeni sepse ajo nxehtësi mjafton për të shkrirë dhe copëzat e tjera. Dhe siç e shikoni, gjalpi është shkrirë. I rrahim këto 3 produkte mirë me telin e dorës derisa veza të shpërndahet mirë në të. Dhe i shtojmë gjalpin. Edhe me gjalpin e trazojmë mirë sa gjalpi të futet i tëri në masë. Tani do të shtojmë miellin. Pasi shtojmë gotën e parë, e përzijmë mirë, pastaj shtojmë të dytën dhe tek gota e dytë do të shtojmë dhe fryrësin për ëmbëlsira. Do të shtojmë gjithashtu dhe gjysëm lugë ëmbëlsirash me kakao. Unë mendoj se kaq është e mjaftueshme të dashur miq, nëse do të shtoni më tepër, ëmbëlsira do t'ju bëhet shumë e errët dhe do të ngjajë si një kek me kakao. Do të humbasi gjithashtu dhe shijen e mjaltit dhe aromën e gjalpit në të. Pra, shija e kakaot nuk duhet tepruar. I hidhet thjesht sa për t'i dhënë pak ngjyrë. I shtojmë dhe gotën e tretë dhe e trazojmë mirë. E kontrollojmë me sy për sa i përket trashësisë, sepse çdo vezë është e ndryshme, nuk ka të njëjtën gramaturë, për këtë arsye do ta kontrolloni vetë me sy. Duhet të jetë një masë më e dëndur se masa e kekut, pra duhet të jetë pak më i trashë se një kek normal. Shumë veta shëndetlinë e shtrojnë dhe me dorë të dashur miq, duke ngjyer dorën me pak vaj dhe e shtrojnë në sipërfaqen e tavës me dorë. Pra duhet ketë këtë lloj trashësie të dashur miq. Pra kur ta shihni që bie me vështirësi nga teli rrahës, është mjaftueshëm. Enën e kekut e vajosim dhe në këtë pikë do të shtojmë dhe arrat. Arrave të dashur miq, me majën e gishtave ju shtojmë pak miell që arrat mos të bien në fund të kekut, por në këtë mënyrë të shpërndahen mirë në të. Arra kam përdorur pothuajse një gotë, por ju hidhini sipas dëshirës, nuk ka hiç problem. Pasi i kemi shtuar dhe arrat, kekun e derdhim në tepsin ku do ta pjekim. Dhe në këtë pikë të dashur miq, ose do të ngjyeni dorën me pak vaj dhe do ta ngjeshni në sipërfaqen e tepsisë,
ose me anën e një luge, si që kam vepruar unë, pra fundin e lugës e ngjyeni në këtë masën me të verdhë dhe qumësht, dhe i fërkojmë si përfaqen e si përme duke e sheshuar. Me pirun i bëjmë një dy vija për si për, por kjo është opcionale, si pas dëshirës të dashurmish, mund të afusni dhe direkt kështu si që është. Unë të dashurmish furën nuk e ngromë për para, e fus direkt, e caktoj me temperaturën që pjek zakonisht kekun apo pandispanjën, dhe lë 30 minuta. Pasi kekun e kemi futur në furë, do të përgatisim sherbetin. Për sherbetin do të përdor 3 gota sheqer dhe 2 gota e gjys me ujë. Pasi sherbetit ketë marrë valë, do të numroni thjesht 5 minuta dhe do të afikni. Mos harroni të shtoni një lugë me lëng limoni. Në sherbet mund të shtoni gjithashtu dhe një paket vanilje. Nëse tavën që po e pishni e keni xham, kështu si puna e kësaj times, do ta vendosni një kat nën katin e mesëm. Në këtë mënyrë edhe piqet mirë nga poshtë dhe nuk digjet shpejt nga sipër. Ja pra dhe keku se ku është pozicionuar, siç e shikoni është një kat nën katin e mesëm. Dhe unë po e provoj me një majthike që është bërë apo jo. Këtë lloj prove të dashur miq, para 20 minutash nuk do ta bëni. Pra, pasi kanë kaluar 20 minuta, mund edhe ta provoni sepse çdo furë është e ndryshme. Nëse fika ju del e pastër, atëherë keku është bërë, mund ta hiqni. Tani të dashur miq, kemi ardhur në pikën e dytë më kulmore, aty ku shumë veta gabojnë dhe pastaj shëndet lihen e hedhin poshtë. Tu të dashur miq, duhet që keku të jetë ftohur plotësisht. Pra, kur ju xhamin e keku ta prekni, nuk është më hiq i nxehtë. Pra, pasi dhe ena e kekut dhe keku vetë është ftohur, mund ta prisni. Prerjen bëheni sipas dëshirës. Unë e kam prerë në formë rombesh, mund ta prisni dhe katrore. Gjithashtu, sherbeti të dashur miq duhet të jetë ftohur plotësisht. Pra, mund të jeti vakët, por enën, nëse e prekni me dorë nga poshtë, nuk ua djeg më dorën. Në këtë pikë të dashur miqtë do t'ja shtoni sherbetin. Pra, dhe keku është i ftohtë dhe sherbeti është i ftohtë. Nuk them që t'jetë akull, mund të jeti vakët akoma, por nëse dora juaj, tenxheren e sherbetit e prek nga poshtë dhe nuk i djeg më dora, atëhere është momenti i dur për t'ja shtuar kekut. Si që shikoni, edhe pse janë të dyja të ftohta, keku e thith shumë mirë sherbetin. Mos u nxitoni, shtojeni një pjesë, do ta shikoni që në 1-2 minuta do ta thith atë sherbet që i keni shtuar, shtojeni edhe pjesën tjetër dhe kështu me radhë derisa sherbetin ta mbaroni. Veprojmë kështu sepse në përgjithsi keku krijon atë pjesën më të lartë në mes dhe pjesët anësore janë pak më të ulta. Për këtë arsye e shtojmë në 2 apo 3 pjesë, që pjesa e mesit të rregjet mirë, mos të shkoj vetëm anëve sherbeti. E lëm të pushoj për një 15-20 minuta dhe keni gati për ta konsumuar. Më besoni që del shumë i shishëm të dashur miq dhe ka një konsistencë perfekte. Nuk do të bëhet i squllur, nuk do të vi era vez, është ajo aroma e mirë e gjalpit, e mjaltit, e vaniljes, është një kek shumë i shishëm. Unë me këtë kek jam rritur të dashur miq, shpresoj që dhe ju ta provoni dhe nëse derma më sot keni dështuar, shpresoj që me këtë recetë ja dilni siç duhet. Nëse ju pëlqeu, mos harroni të jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.